Një tjetër person i kërkuar për trafik të narkotikëve është vënë sot në pranga. Shtetasi me iniciale AD, 33 vjeç, banues në fshatin Katund Sukth, është ndaluar nga policia pasi prej kohësh ishte shpallur në kërkim. Kapja dhe ndalimi u bë pasi gjykata e shkallës së parë për krime të rënda Tiranë në datë 1/7/2017 ka dhënë masën e sigurisë, arrest me burg për veprën penale, trafik i lëndëve narkotike, kryer në bashkëpunim. Materialet hetimore u referuan në prokurorin pranë gjykatës së shkallës së parë për krime të rënda Tiranë për veprime të mëtejshme.